Ndërkohë do lidhemi me një me krajin Skagorën, atje në Sloveni, atje po zhvillohet botërori skive dhe atje është unë më e quaj me shaka, i dërguar i jon, presidenti Federatës Skive, Elvis Toçi, për shkak se Elvisi është gjithnjë pothuajse çdo fundjavë është pjesë e bisedave tona, për shkak se Lara Colturi na bën gjithmonë krenare dhe sot kemi lajme të mira. Elvis, përshëndes nga Tirana. Si është atmosfera? Na trego pak çfarë ka ndodhur. Sot ka ndodhur çudi e radhës, ka ndodhur një gjë e mrekullueshme. Lara Colturi është kualifikuar përsëri në finale. Nga vendi 55, ajo është kualifikuar e 28-a. Mund të them që kjo çudi mund të quhet dhe sukses, por është çudi sepse pista këtu, nëse e shihni në ekran, vije shi dhe bor. Është një bor shumë e qullët dhe ka pasur vazhdimisht ka pasur rrëzime të sportistëve. Po ju them një fakt, që sot edhe kampionja e botës Mikaela Shifrin është ka dalë jashtë gare. Dhe gjithë ekipi italian nuk është më në garë. Do më dhe çudia e madhe sa speaker i Rai Sport thoshte të vetmen italiane që kemi është Lara Colturi e Shqipërisë. Është çudi vërtet shumë e madhe. Elvis, të pyet padyshim çfarë problematike ka ky mot, pra për ta kuptuar gjithë qytetarët dhe ata që nuk e njohin sportin e skive. Sa e vështirë ky mot shiu kjo lloj bore. Ky mot është shumë i vështirë sepse kemi një problematik shumë të madhe. Bora është e qullët dhe është edhe rrezik deri për thyerjen e këmbëve. Por është një strategji e jamës sot që është trajnera Larës Daniela, e cila kërkoi që të lëvizi shumë avash në segmentin e parë të garës, po ju flas pak teknikisht për kuptuar çfarë ndodhi, që siguruan futja në finale. Pra nga 100 sportistë që ishin në garën e parë, vetëm 30 vazhdojnë garën. Dhe nga ky moment, këtu jemi në një stadium me rreth 30.000 njerëz dhe i ftoj shqiptarët që mbas pak minutash në 12:30 ta shohin këtë garë në Eurosport ose në Rai Sport. Për fat keq akoma televizionet shqiptare nuk kanë kuptuar. Besoj që do dëgjojnë apelin tënd përhershëm. Elvis, do jetë mundësia ta ndiqim dhe në larm, kështu që. Akoma nuk e kanë kuptuar çfarë bën Shqipëria këtu në këto male. Është tamam e barabart me kampionatin europian, ndoshta edhe më lart, sepse Lara mund të ngrej himnin ton kombëtar në piedestalin më të lartë. Elvis, dhe pas pak minutash. Po kur është gara në 12:30? Po, nuk ka problem, të kuptoj. Në 12:30. Okay. Në 12:30 dhe Lara fillon e treta. Elvis, po të pyet tani me që ekipi italian dhe kampiona botës nuk është, sa na rritën shanset për të arritur medalje sot? Tani, para njerë duhet kryzdojmë gishtat, i thonë nga anëtona, sepse Lara edhe mund të skualifikohet, bora është kushtet janë të tmerrshme, por si që thatë dhe juve dhe më pëlqeu pyetja, Lara ka koeficientin shumë të lartë që të hynë në top 20-en ose top 10-en. Pasaj, 10-a do ishte një ëndër, sepse kjo nuk është disiplina e saj e preferuar, ajo është 10 dolje 28-a, e 25-a më palë, dhe ajo është disiplina e saj e preferuar. Po megjithatë slalomi sot mund të jetë prap hyn në disiplinat e saj. Kështu që shohim sot me mungesat e mëdha që ndodhen në pistë në këtë top 30-çe, mendoj që Lara po e mbaroi garën e para merr pik të kupës botës, e dyta mund të ketë surprizat bukra. Le të shpresojmë, le të kryzojmë gishtat. Elvis, unë të përshëndes. Nëse do kemi surpriza madhore që jam i bindur të kem, unë do të kërkoj sërish linjën aty, do lidhemi sërish bashkë në 13:30, kështu që po të lë çiosh garën dhe të presim rezultatet për larën. Elvis, shumë faleminderit. Faleminderit realisht, je gjithmonë i gatshëm për të qenë në bisedë në Euronews Albania. Përshëndes shumë sukses e Larës në 12:30. Faleminderit Elvis. Okej. Okay.